për të kap peshk. Do thosha biles që jam pak tamaqar se du të kap shumë peshk. Kur shkoj, edhe pse më vjen keq për atë peshkun kur e kap, se unë ky punë vet. Faktikisht kur kap peshk vegjël i lëshoj që triten. Por kur kap atë peshkun e madh, më ky është risku të ç'i të bëj. Ka sfidë me veten. Do ndoshta në jetën tjetër mbas të bëhem peshk edhe i laj këto haqet. Është shplodhje. Është skarikon gjithë streset, ti harron çdo lloj halli që të kesh, dhe nuk mendon asnjë gjë. Sporti fugareve themi neve, një shprehje që e thoshin gjithmonë peshkatarët. Thoshin që ai që peshkon, nuk bëhet kur pasanik. Sa? Sepse ka mallku peshku. Do të thonë, peshku thot, ti që më kap, hajër mos bofsh. Ti që më han, thot kur mos u fofsh. Ti që më shet, u bofsh bos. Do të thonë, ata që e kapin peshkun janë gjithë, flas në rangun e peshkatarëve që e kapin e shesin, nuk mund gjesh një peshkatar